Hiç s'mujtëm me bo llaf. A je tu u lodhë hiç? Jo, bre nonë, çfarë të lodhni, veç pak zor më merr që erdhëm prej qytetit në katun. Që me bo? Po shihesh që je e lodhshme, po, po ti s'kallzon. Jo, bre nonë, s'jam tu punu kurgjo, po këto njerëz po të lodhin. Sidomos kjo. E po tash, kur je me vjehrri qështu, je me bo. Jo, vëlla, shumicën e rasteve qështu e ki. Rrallë, rrallë, naj ku munësh me gjetë mirë, po shumica qështu është. Mhm. Po me Florianin, ma herët mirë i keni pas punët. Tash qysh e ki, hajt kallzom. E, moj nona jem, po ndrojshin njerëz, pa petë mirë është, që me bo? Po nashta qëto telashet mos e kanë ndru. Nashta. Edhe diçka po ta çika jem. Fol nonë. Hajrija më tha me fol me ty. Qa është tu dashtë, tash ajo shtrigë? Shuj, shuj me nana nuk ban ashtu me fol. Mos thuj ashtu. Mm. Për punën e dhomës më tha me fol me ty. Më paskan çu n'sitë? Jo, më sit jo, po veç e boni llaf. Nonë, unë e di fort mirë çka ka dashtë ajo. Po shkurt, jo. Çka jo? O, nuk ja lëshoj bre atë dhomë edhe mu tranu Hajrija. Menën s'e kam. E qysh ashtu? Çka po do me bo me këtë punë? Kurgjo, veç drejtat e mia. E qysh? Edhe kur nuk pajtohen këta, a? Oj nonë, nuk jom ardhë unë këtu mu pajtu me padrejtësi. Po, a? Edhe me ditë që prish puna, a? O krejt le të prishin se unë nuk livriti. Nuk pe lëshon domethonë, a? Jo, kurrë. E pra, në paçe vendos, mos u tërhiq. Veç duhesh me ditë një gjo. Po? E po gruja kur vendos qështu, Duhet me ditë që duhet me konë e gatshme për gjithçka. Edhe unë kurrë ma e vendos nuk jom konë. Kurrë. Po nona po na qet ka një kafe. A nashta s'ka kafe, se ty s'është ka të shkon menja hiç. Kafe ka, po ndaç qysh kom rana qite njo për veti, po edhe njo mu. Hajt bir, çu. Te mirë e ki, po... Po të më bre nonë, mos po të prej me punë. Po që ta kanë? Po ma mirë me punu o bir se mu marrë me llafe. Po, po, vallaj, te nonë mirë e ki, po... Te e din që unë, kur të punoj, veç bëna nervoz. Edhe ai tipi që ka thonë me punu natë, natë, ditë, ditë. Ai për mu s'u konë njeri, çka është kjo? Njeri do të me, me pushu, me, me shiju, me najtë, me knaqë. O Rust. Lem be nanë rahat aman. Se ty be hiç, hiç, hiç s'jam për hajgaret e tua qëtash. Po jo bre nonë se s'jam tu ba hajgare, unë gjithë qështu foli. Unë e pe di be bir amo kanjëherë qëto llafe kryt s'është tu ma përballu. E pse mor veç mu më thoni boll, pse? Ani nonë pra, fol me Meritën, se unë veç nervoz ju baj. O, çka u bo mirë, o, Adem, çka të zadeta qëto? Ani shoh se ti gëzohesh shumë më pa, valla. Valla te ti kesh të ardhë. Po bre shoh, po na mujna me shku te shpia s'ka problem, po unë jam dalë me hecë. E tash tu hec keshe, doktori më ka thonë me hec sa ma shumë. E veç u ula pak me pushu qëtu e apet e kam njet me dalë me hec. Jo, jo, Adem, s'kena nevoj me shku në shpi. Qe qëtu bëjmë muhabet. Mos u bofsh për doktor, Adem. Valla be shoq. Po të shoh që diçka po të vlen për mrena. Po thuje, shoq. Thuje, që të më së moj, hajt. Ja, ja, nuk pe moj, hiç. Po sot diçka nita për djalin tonë. E çka nive, bre? Se i ka ardhë dikush te dera. Ne, bre, shoq. Po një shka, bre, shoq, një pasar te dera. Po një shka. Po po më intereson ty. Kush të dha këtë haber ty? Kush? Ha? Kjo nuk qonë peshë, hiç. Po ishe ronë pse ish ardhë ai. Ti bre shoq, ti je tu folë sikur me di diçka, ha? Diçka po, nashta jo krejt, veç edhe ai Sherlia, nuk ish ardhë kësaj dhe veç mu shetit. Shoq, hajde fol çka ke njet me fol, se nuk kom vakt me hup ditën unë, dhe me t'i ngu kapallat e tua. Adem, ai ish ardhë, m'ja qitë kapuqin një pune. Pa çfarë kapuqi, bre shoq? Një plis, Adem, Një plis, përmi shpi tone, edhe me ta marrë krejt shpinë. Çka me marrë për neve? Kadal, kadal. Po çka që kish borxh? Qyre shoq, mos u merr me fjalë të katunit more i paftyrë. A more vesh? Si janë fjalë, jo. Mos e fleq gojën, o Adem. Se e badjava s'a ardhë këtu. Ti me ditë kush ai Shabani, ndryshe kisha folë. Qyre shoq çka po të them, nga mirë, unë nuk ni hiç kush është ai far Shabani, a nite, po atje ku është, në shpi t'vet, në vend vetin, ku është shkoj e ladrej, a more vesh? Ngo Adem, a lodron ai, a s'lodron, atë unë nuk e di, po unë veç erdha me të thonë, në tart me të lypë naj sen, boni mirë sytë kapsoll, edhe këqyr shka po e jep, edhe mos i qel Varret e vjetra, se s'ka kush i mshel për ylym. Ajo varr, shoq, kurrë nuk u mshel. Kurrë. Unë qekaq pata, a ti e din ma mirë qysh o marrëveshja. Hajde të në gjatë jeta.